Mëngjesi dhe mirë se vini në hapësirën e parë televizive në Report Televizion, shtypi ditës dhe ju do t'jeni bashkë me mua Arbër Hitaj dhe do ndalemi fillimisht e gazetat kryesore të publikuar në vendin tonë për të vjuar më pas në orën 7:30 minuta të sondazhi dhe telefonatat ku ju do t'keni mundësin për të dhënë edhe opinionet dhe mendimet tuaja. Fillimisht do ndalemi të ajo që është dhe gazeta më e madhe në vend, Gazeta Panorama, për të parë dhe titujt kryesor të saj, duke filluar me temën kryesore që ka trajtuar kjo gazet, që janë legalizimet, kadastra, emrat e rinj që kanë gati tapin, skema letësia të aplikojnë për sipërfaqe deri në 300 metra katror. Të gjitha detajet që duhet të dini për praktikat e regjistrimit. Ndërkohë nëse kalojmë edhe tek artikulli tjetër i gazetës Panorama, Drejtori i tatimeve Cenoklosi, Fajdexhi, pikpyetje, zhej e lubonja spak të hetojnë dhe të mos hezitoj. Ndërkohë vijojmë më poshtë edhe me artikujt e tjerë të gazetës Panorama për ditën e sotme, duke u ndalur tek presidenti, mirënjohje diasporës dhe miqjve të sinqertë të shqiptarëve në SBA. Është një artikull që mund ta gjeni në faqen 4. Ndërkohë kalojmë tek faqja 7, i premtoi efektivit grad për 4.000 euro, spak pa ditë pedagogun, një tjetër artikull i gazetës Panorama për të vijuar mëtej edhe me një tjetër artikull në faqe 9, dy vlezër 10 dhe 14 vjeç mbyten në rezervuarin e Prushit, është në fakt një ngjarje e rëndë që ka ndodhur në kryeqytet pas ditën e djeshme ku vllai 14 vjeçar ka hyrë për të ndihmuar vllain tjetër 10 vjeçar, por nuk kanë mundur dot që të dalin nga ujrat e liçenit të Prushit në kryeqytet. Vijoj më pas edhe me artikujt kryesor dhe opinionet kryesore të gazetës Panorama. Ka pazarnëria e një paflati nga Edmond Budina. Nuk po e kthejnë në Shqipen e sotme të shkuarën e kreut, se ata që fryhen si këndezi, majpleu dhe vion në faqen 23. Ndërko, kalojmë edhe tek një artikull i profesor Myqërem Tafajt, rritja e mesatare së pranimit në bachelor për mësuesit e vjetruar dhe diskriminuese. Ndërko, kalojmë tek një tjetër opinion, adhurimi për armët si tipari veçantë i kulturës amerikane, doktor Ernest Nasto. Ngjarja e fundit tragjike në një shkollë fillore në Uvalde të Teksasit, pra është një artikull në lidhje me këtë episod që ka ndodhur në Shtetet Bashkuara të Amerikës që mund ta gjeni në faqen 22 dhe 23. Vijojmë me suplementin Panorama Plus, ku ka një lajm nga Showbizi. Era i strefi në krahët e djalit të Samir Manes, këngëtarja e njohur shijon jetën e natës në Tiranë me Martinin. Është një lajm që vjen nga bota e showbizit dhe më konkretisht për vajzën e njohur të artit në Kosovë, Era i strefi, dhe nga informacionet që mund të gjeni faqen 13 dhe 20, Era i strefi dhe Martin Mane Majtas në faqen e parë të Panorama Plus. Ndërkohë një tjetër rubrikë është personazh, Robert Berisha rilidhet me modelen që i prishi martesën me Nora Istrefin. Këto ishin edhe artikujt kryesor të gazetës Panorama, tani do të kalojmë te një tjetër e përditshme, për të parë se cilat janë edhe artikujt e shkruar nga kolegët tanë, do të kalojmë te gazeta Tema për të parë edhe kryeartikullin e saj. Kryeartikulli i gazetës Tema është pse Sali Berisha u mor me super të penduarin Albert Dumani, është një artikull në fakt deshifrimi politik që mund ta gjeni në faqen 3.
për të vijuar ish ministri i mbrojtjes Shaban Memija mbante grup të armatosur, i jap se oficer im kërkon të tavriste, Berisha kërkoj të armatose i Partia Demokratike pas kërëngritjes së Vlorës. Në emisionin Shqip të Rudina Gjungës, ishte iftuar ish ministri i mbrojtjes në qeverin e pajtimit kombëtar Shaqir Vukaj për të nërikthyer pas në kohën ngjarjet e vitit 1996-97, një artikull që mund t'a gjeni në faqen 4. Përkaluar të faqa 6 dhe të faqa 7, një ngjarje shokuese nga Librazhdi, dy burra tradhtar që nuk i gjykon njeri dhe një problem me të drejtën e publikimit në Shqipëri. Një video makabre e regjistruar me sa duket nga Vjerri dhe Vjerra, një nuse jetore në Librazhd, e kapur në flagrancë me të dashurin e saj, është fytyra e vërtet. Pra, bëhet fjalë për atë ngjarje që ka ndodhur pak ditë më parë dhe që u shpërndan në rrjetet sociale. Kalojmë në faqen 10 dhe në faqen 11, zbulohet proces verbali sekret i mbledhjes 22 tetor 82. Diskutimi e nverit, Ramizi ka filluar të flasë në një çik feçori për Mehmetin apo për Kadriun. Sa i mund tjetë kryetari i grupit. Pika Pika është një artikull i cili vion në faqen 10 dhe 11. Gazeta Tema publikon disa dokumenta arkivore të nxjera nga arkivi qendror i shtetit në Tiranë, fondi i ish komitetit qendror të PPSH-s. Ndërkohë, qofse kalojmë edhe te disa artikuj të tjerë të gazetës Tema, do të shkojmë në faqen 6, arma i ngeci, por misionin e përmbushi. Si e vrau Dumani vllain e Talo Çelës. Nga rubrika Antena brenda familjes, Muli përgatit konferencën për 15 vjetorin e vizitës së presidentit Bush. Kalojmë në faqen 5, Astrid Velia i largohet nga politika, nuk ka si gjumi mbas punëve të ngritura me pasërti, një artikull në faqen 5. Ndërkohë kemi njoftim të gazetës Tema, që në përrethe do të gjeni vetëm pranë sporteleve të postës shqiptare. Kalojmë pastaj tek një tjetër opinion me robaze, Beteja Berishës për përfilje aksidentale. Gazmen Bardhi ka të drejtë për atë që ka ndodhur dje në Komisionin e Ligjeve në Parlament, ku socialistët kanë votuar Simon Mirakajn për antar të autoritetit për të drejtën e informimit mbi dosjet, është një artikull dhe një opinion nga Mero Baze që do t'a gjeni në faqen 8. Ndërko, kalojmë të një tjetër artikull nga Ben Blushi, pse lufton Amerika me Rusin, bota është përgatitur prej gati një shekulli për një luftë të mundshme mes Amerikës dhe Rusis, më parë Amerika dhe Rusia nuk ishin qenë një kohësisht si kundështarë në të njëjtin territor, si që pëndodhë sot në Ukrajinë në çdo kuptim. Artikulli vjen në faqen 8 dhe në faqen 9. Ndërkohë kalojmë te një tjetër artikull i kolegut Dritan Hila. Fitoria Berishës që nuk i duhet as ati vetë. Ajo që po shqetëson katundin mediatik shqiptar është se kur të vi dhe ta marrë edhe ligjërisht vulën e PD-s Berisha, gjithë klonut që deri në 25 prillu përpoqën të imbushin mëndjen publikut që Berisha nuk ndikonte në PD, sot kanë kaluar në tezën, faqa 9 mund të gjeni këtë artikull. Ndërko, një tjetër opinion është në faqen 9, nga Agron Gjekmarkaj, kjo pranver hyri e po del më ëndra shumë, me spikatura për e tyre është ajo për të bërë president. Ai që ka të ndisi më shumë se kushdo këtë mekanizëm kontar që kryeministri. E nizi me fanfar e zyrna të madhe duke këshiluar me popullin një artikull që mund të gjenim faqen 9. Nërko kalojmë të faqa 4, ish ministri mbrojtjes Shaban Memija mbante grup të armatosur, jap se oficer im kërkonte tavriste, Berisha kërkoi të armatose i PD-ja pas kërëngritjes së Vlorës. Është një artikull që, si që thamë, mund të gjeni në faqen 4, ndërsa
Ngjarja shokuese nga Librazhi, dy burrat rrethar që nuk i gjykon njëri dhe një me probleme të drejtë në publikimin në Shqipëri, faqen 6 dhe në faqen 7. Mirë, tani do të kalojmë te një tjetër e përditshme, do të kalojmë edhe tek e përditshmja Gazeta Shqiptare për të parë më në detaje kryeartikullin e kësaj gazete për ditën e sotme, por do ndalemi edhe në brëndi të Gazetës Shqiptare. Ta fillojmë me ministri i jashtëm grek, presidenti nuk i jep autorizimin kryeministrit. Ndërkohë, dy opinionet të ditës është nga Jorgji Kote, është fjala për Suedinë dhe Finlandën që javën e kaluar dorëzuan zyrtarisht kërkesën për antarësim në NATO me procedurat të përshpejtuara mbas agresionit, faqja 20. Duam NATO-n, jo neutralitetin. Çfarë fituam nga Tirana e 25 majt? Fituam një imazh të një vendi paqësor, të sigurt dhe të organizuar mirë për një aktivitet sportiv madhor të nivelit evropian dhe botror. Ky sy i mirë është një opinion në faqen 21 nga kolegu Fatos Çoçoli. Ndërkohë, kryeartikulli është vizita e ministrit të jashtëm grek. Presidenti nuk jep autorizimin kryeministrit Dendias Presimtiki Meta që të çojmë detin në Hagë. Vasili, ministri grek, thot që kemi çdo gjë në rregull me Ramën dhe po presim të largohet ky president. Përballja është shumë e fortë, bëhet fjalë për interesa kombëtare. Kush i mbron këto interesa është problem për Ramën. Ndërkohë, kreu i tatimeve, ministeri 140.000 poundëve, Cenoklosi dha para me fajde, Artur Zhei, SPAK ta hetoi, ky zyrtar mbledh lek për shtetin. Ndërkohë, ndalemi te një tjetër zhvillim i një dite më parë në kryeqytet, në Prush. Tragjedi në Tiranë, shkuan të lajshin me shokët, mbytën dy vëllezrit në liçenin e Prushit në faqen 6. Vetëpunësimi rënje me 3.5% në 2021-shin, po rritet përqendrimi i tregtisë dhe i shërbimeve në faqen 11. Ndërkohë, kalojmë edhe tek artikujt e tjerë. Zhvillimi biznesit, siguria se Shqipëria do të bëhet dhe integrohet në BE në faqen 13. Ndërkohë, ishte përndjekurit emrat e 15.000 përfituesve do t'a gjeni në faqen 22 dhe 23. Ndërkohë, publikimi i kërkesave për afishim të subjekteve bëhet për një periudhë 30 ditore. Legalizimet, lista e pronarëve për Tiranën, Pogradecin, Beratin dhe Vlorën. Kadastra ja si të kryeni aplikimin në Ilbenia për të marrë tapin. Ndërkohë, kalojmë edhe te suplementi Bluetooth, suplementi të shtunës, Ilir dhe Emanuela, kësaj herë çifti martohet me të vërtet, detajet e dasmës suplement. Mirë, mendimin e regjisë, do të kalojmë tani te një tjetër e përditshme për ditën e sotme, do të kalojmë tek Gazeta Dita. Gazeta Dita në faqen e saj të parë shkruan peisazh shpirti në një botë koleriane nga Bedri Islami, analiza një romani që më ka tronditur njerëzor në dhimbje dhe pjesë e dhimbjes në griminën e tjetrit, pse koler në kohën e dashurisë është një nga romanet më të mira të letërsisë tonë. Ndërkohë kalojmë tek faqja e parë, është një intervistë ekskluzive nga Recep Qosja,
ku për firmën e hedhur 50 vjet më parë dhe sulmet në gjuhës standarde për tragjikomedinë atyre që tregojnë pralla me Enver Hoxhën dhe patriotët e Mahallës, për Edi Ramën, Albin Kurtin dhe shtetin e privatizuar, për të lodhurin Sali dhe rolin unik të SBA-ve në fatin historik të shqiptarve. Është një intervistë e dhënë nga akademiku Recep Qosja. Në ko kalojmë më poshtë në faqen 16 dhe 17, 4 muajt e fundit të Mehmet Sheut, çfarë ndodhi pas eliminimit nga Luan Pogaçi. Në brëndësi, këshillat e së dielës nga arkitektja Fatma Diko në faqen 8 dhe në faqen 24. Ndërkohë, Tirana e dëshmoi veten, disa e kanë frikë ndryshimin. Mbytet për vëllam e premtja e Zez merr 3 fëmijë, tragjedinë de Devoll dhe në liçenin e Prushit dy ngjarje të rënda, një në Korçë dhe një në kryeqytet që kanë tronditur opinionin publik një ditë më parë. Ndërkohë, me ndihmën e regjisë, do të kalojmë tani në një tjetër të përditshme për ditën e sotme, do të kalojmë te sporti. Dhe kemi gazetën Panorama Sport për të parë dhe kryeartikullin e saj të parë. Ekskluzive, presidenti bekon 42 vjeçarin për sezonin e ri nis plani për Europën. Partizani, Demi konfirmon trajnerin Vazhdon Mehmeti. Edmond Agjia pritet të rikthe drejtor sportiv të Demat në faqen 7. Ndërko, Maldini fituan titullin pa kontrat, klubi s'na respekton. Kalojmë më poshtë. Hoxhallari iki si kampion nga Tirana 12 vite të paharrueshme. Ish më sfushori Gilman Lika, vllaznia gaboi shumë, por e thyen laçin në faqen 6. Teuta largohet Todorovski dhe Ivanovic në faqen 8. Ndërkohë, kryeartikulli është finalja e Champions League-s, Liverpool-Real Madrid, Europa zbulon sot pushtuesin e ri, është një speciale që mund të gjeni në faqen 14 dhe në faqen 18, finalja Parisit sot në orën 21. Ancelotti kërkon të thyej diktatin Gjerman, frika Klopit, Reali nuk diti humbi finalet. Alarm total, 6.000 policë dhe 10.000 euro bileta. Ndërko, kalojmë tek një tjetër artikull që mund të gjeni në gazetën Panorama. Sport, kombëtarja, trajneri zbarë listën para Islandës, Strakosha më kërkoj leje, Manaj i dëmtuar. Broja me Covid, Edi Reja të fitojmë grupin. Ndërko, Tirana, kryeqyteti i Shtangës, hapet zyrtarisht europiani, mund të gjeni në faqen 12, ku në Tiranë po zhvillohet kampionati europian i Shtangës. Tani me ndihmën e regjisë do të kalojmë edhe tek e përditshmja e fundit që kemi për ditën e sotme, do të kalojmë tek një tjetër gazetë, që është gazeta e fundit për ditën e sotme. Mirë, do kalojmë tani, si që thamë, edhe të gazeta e fundit që kemi për ditën e sotme, do të kalojmë tek Kushtrim Brezash, që është një gazetë, është një botim më sakt i organizatës së veteranëve dhe pasazhëve të lansh të popullit shqiptar nderi i kombit. 65 vjetori, Korçë, ndërim dhe respekt për kontributin në shërbim të mbrojtjes së vlerave të lëndshme mund ta gjeni në faqen 4. Kujtojnë veteranët e lëndsh si luftoi, u plagos e të shpëtonte nga vdekja Ibrahim Miho nga Sevo Tarifa, faqe 8.
dy dëshmi për betejën e Bestrovës që vinë nga dëshmitar okular dhe zyra e shtabit madhor të ushtrisë italiane nga Ilir Gjika Studios, faqa 6. Si dështoj mbledhja organizuar nga Kol Bib Miraka nga Gjon Dedaj, mund të gjeni në faqen 6. Ndërkohë është një editorial edhe lajmi kryesor në kuadër edhe të 65 vjetorit të formimit të organizatës së veteranëve të lanç. Veteranët e lanç vlerë e çmuar në historinë e vendit tonë, nga Odise Porodini, kryetar i Komitetit Kombëtar të Organizatës së Veteranëve dhe Pasardhësve të lanç të popullit shqiptar deri kombit. Kujtojmë 26 majin, Kongresin e Përmetit, Përmet, manifestim popullor për të kujtuar Kongresin. Durrës në ditën e përkujtimit të Kongresit antarësohen si pasardhës intelektual të shquar. Korçë, veteran dhe pasardhës bashk për 24 majin. Tiran, një tjetër artikull, mund të gjeni në fund të gazetës Kushtrim Brezash. Tiran, veprimtar të zelëshëm për mbrojtjen e vlerave të lanç. Peqin, pranojmë të jenë pasardhës veteranin në faqen 2. Ndërko, një veprim humani pazakon nga eroi i popullit zyluftar Veleshnja nga Viktor Bakilari që mund të gjeni në faqen 8. Mirë, këto ishin edhe gazetat e përditshme që kishim për këtë mëngjes.